Përshëndetje nxënës të dashur të klasave të treta. Jeni përsëri me mua mësuesen Merita Dervishaj dhe sot po shoqërohemi së bashku në lëndën Shkaftësi për jetë. Sot së bashku zhvillojmë një njësi të re mësimore e cila titullohet Letra dhe kartoni, punë praktike. Këtë njësi mësimore e gjeni në librin tuaj punëdore 3 në faqe 7. Nxënës të dashur, çdo punë duhet të planifikohet që më parë. Që të mundet në mënyrë të suksesshme të realizohet puna e planifikuar, duhet të kemi mjetet dhe material. Kujdes, përmbajuni rendit të punës, planifikoni kohën për punë, përgatitni materialin e nevojshëm dhe mjetet e duhura. Kështu do të krijoni kushte për punë të sigurt dhe kualitative. Para se të filloni me punë, shikoni vizatimin dhe lexoni udhëzimin. Modelet nga letra dhe kartoni punohen dhe ndërtohen duke ndjekur udhëzimet hap pas hapi. Gjithashtu, kur bëni veprimtari praktike, me kujdes përdorni mjetet e punës. Keni kujdes të mos lëndoheni. Pas punës, vendin e punës çdo herë duhet pastruar. Puna praktike do t'ju mundësoj që t'hulumtoni veçorit e letrës dhe kartonit. Mjetet e nevojshme për punë me letër ose karton. Si që shohim edhe të fotografia, janë vizorja, ngjitësi, gërshërët, lapsi, letër me ngjyra, letra dekorative e të tjera. Mos harroni, puna praktike do t'ju mundësoj që të hulumtoni veçorit e letrës dhe kartonit. Fillojmë realizimin e punimit tonë të sotëm hap pas hapi. Fillimisht, palohet letra në dy pjesë. Më çrast, njëra pjesë duhet të jetë pak më e gjatë. Tehu i pjesës më të gjatë ngjitet mbi pjesën më të shkurtër, sigurisht me ngjitës. Më pas, letra lakohet në formë të kutis, pak a pak e pa fund. Vazhdojmë tutje në hapin e katërt. Palohet letra si në fotografi. E shikoni si duket? Besoj që edhe ju do të bëni po të njëjtin veprim. Kalojmë të hapi i pestë. Palohet një pjesë skajit që të përfitohet baza, njëjtë si kurse shihet edhe të fotografia e prezentuar. Në fund, ngjiten anët e bazës dhe dekorohet me letra zbukuruese si pas dëshires. Dhe, ja si do duket punimi juaj në fund. Shpresoj dhe uroj që edhe ju të arrini të realizoni një detyrë të tillë. Përpunimi i origamit. Nxënës të dashur, keni dëgjuar më herët për origamit? Origami është shkaftësi tradicionale japoneze për bërjen e figurave nga letra. Shkaftësia e bërjes së origamive është argëtuese dhe edukative, e cila mund të na dhurojë orë të pafundme të argëtimit. Gjithçka që është e nevojshme është një copë letër. Origamit apo figurat tuaja mund të përdoren për argëtim, dekorim të dhuratave, zbukurimet e vitit të ri apo edhe për gjëra të tjera. Nxënës të dashur, hulumtoni edhe ju në internet dhe në kohë të lirë, sigurisht nëse keni dëshirë,
punoni një origami si pas zgjedhjes tuaj. Duke ju uruar punë të mbarë, ju përshëndes të gjithve. Miru pafshim në orët tjera.